Kliçi ka dhe këtë problem që brenda politorës nuk ka mbështetje plot. Po mirë, ndoshta nga ana elektorale nuk besoj që ka efekt. Jo, janë njerëz, jo, ke gabim se këta njerëz ndikojnë parti. Janë drejtues politik, janë ata që shikojnë kryesie, që nuk besojnë te këto piruetat ideologjike të Kliçit, edhe të Zot Berisha. Sepse ti nuk mund të ulesh të diel të enten në tryez me Haxhin, me Nikola Ketin, me këta djemtëri në to vajzat. Për një projekt konservator dhe djelen dalesh me një propozim ultrakomunist. Po sa Liberisha. Tani këtë besojnë demokratë shkret? Mos e ka me Arlin Qorin. Autobuzin apo të besojnë konservatorizmin? Dhe këtu ka dhe nga këta njerëz. Për shumbull, ke dëgjuar ti të flasi për pronën? Zero. Se edhe po të flasi, ke qenë dyre në pushtet. Dhe nuk e ke zhjithë të problem. Ja kam tonë në kuvënd një lidhjetor, ti e ma më shumë mirë. Tani, a ka turp më të matë për PD? Të hoqën nga disa televizione, po në të njërit pash. Po, më hoqën një minutë në fundit. A ka gjë më të turshë për PD-n që partia që këta akuzojnë si pinjol të komunizmi të japi tre dëmshpërblimet përsekutuar dhe PD-ja vetëm 18 vjetë? Dhe i ka të në Eron Velia, jo? Që ta saksojnë. Ja, mi që ma thesë nuk e dija. A ka turp më të matë që ne legalizimit e kishim kolon kryesore? Apo jo, në 2005, unë kam bërë fushat në PR-it ligjë legalizime në kabinetin Zot Berisha. Dhe shifrat janë të tmeshme raport për SPD. Për këto nuk ka merit e dirama. Për këto janë, po të them sot, janë dështime spektakularit për dës me emra dhe mbi emra. Shubur, atëre se më kapi një pikë shumë. A ka merit e dirama, po s'ka merit e dirama, mbede një figur ndarëse pa tjetër, por dhe interesante në politikë. Qikojmë tabelën numër 13, regjia ju ludem, që fletë për liderët politikë më të vlerësuar, nga liderët politikë kushu jepë më shumë besim. Dhe shifrat janë këto që shikonin e ekran, i pari është Edi Rama me 49%, një shifrë gërgja e lartë duhet të tënë, nuk e marë parasysh jetë gjatësin në pushtet, në vitin e 11 të qeverisjes, dhe jo pa skandale brënda. Dhe 27% është Sali Berisha, që duhet të tënë për mua është shifrë relativisht e lartë, duke pasur parasysh që është një person në grata, që ka një barierë, një karierë të madhe, politike me pluset e me minuset për gati 33 vjetësh, që ka qënë komunist, që është në ngratë nga Amerikanët, që sot ka një moshë biologike të caktuar, dhe ka bjerë në vetë, apo jo? Mi, po ka qënë dyre në kryet fitore si edhe vetë. Dhe ka pituar, po, pa tjerë. Pra anglezët, s'ke respekt në ngratë nga anglezët, apë s'quat? Për Berishën. Kusha thakta? A, oke, dakor. Kusha thakta? Po, unë do merë me lokomotiva, nuk merë me vagonë. Sigurisht vagonin parë është Britania, po ka mund ketë vagon tjera, ke Kanadan. Po ti me Kanadan që ke për shumë? Jo, unë thash për Britaninë. Po me Australinë që ke? Po Britaninë në madhë se këtë të ke. Kërisë është i gjatë, është i gjatë. Është i gjatë treni, dhe si të ka koma s'këtë barë vagon. Komunuelti, thua, dhe gjithë rrugës. Unë mora me lokomotivën, po kalon. U mendoj që kjo 27% e shpesha pesh që ka realistë Berisha si figura. Pra, kjo është peshe mund të mblidhe në rasti me i mire, se të gjitha shkojnë të votojnë e zjedje. Se ne nuk është një pyte që është bërë... Bashme mua, ti më i vjetër. Por ideja është prapë, nuk është qifre e vogë. Jo, por kjo, mos arrojnë që nuk janë ata që shkojnë të votojnë, janë një përgjësi. Ka një opinioni publik që e mbështet Berisha, është pjesa militante dhe radikalit e Partia Demokratike. Pytja është konkrete, Karlo? Po. Kush është lider i politikë që t'je më shumë besim? Po nuk është për kush dëvotoni. A, ti thua dhe një socialist thotë se ka shumë e lulli në në me Alibes, kërështë Saliu më informë. Po, janë të lidura. Po, t'u se njëta që... Pa, pikerisht, imagino që janë edhe të lidura, edhe nëse nuk janë teknikisht, por kjo është pesha maksimale që mund të arrinë Sali Berisha në zjedje. Ato diferenca që ne kemi perlogaritur atje, është diferenca që fiton nga LSI, nga forca ansore. Sënder? Po shumë bje sigur. Është pjesa që nuk e jep mbështetje. Po shumë bje sigur. Unë përshof shumë ullet. Këta ta shumë që është relativisht, që është ja kushi fiton, kushi mund bet zjedjet, për mua, nëse ne blerë reale. Nëse ne shtojmë. Por ideja është, kur ti të analizosh faktorin Berisha sot, 79, në ngrata nga disa vëndë, që t'ja bujmë qefi. Nëse ne shtojmë. Në Zarkës, nga disa kontinente. Dhe aji është 27% ende pa filluar pushata, pa logo, pa parti, nga vipame elektorale. Që aji tjetë 27%. Aji shvet logo. Tani, nëse ne... Dakor, jam dakor me ju. Këtu shtojmë. Pra që aji është një logo. Nëse ne shtojmë këtu vota dhe mbështetje që kanë Alibeja dhe Basha, shkojmë atje e rret 37-36% që është të pesha tradicionale që ka Partia Demokratike. Pra kjo tregon
që Partia Demokratike nuk është rritur, madje nga sondazhe rezulton, pra kjo është një konfirmim indirekt, po, të peshës e ka... Edhe po të ishim bashkë, kujtoni për mua. E? Po ne se ishim bashkë... Në politikë, një plusin, në një bashkë me Ilmeta, bashkë me forcë e tjera, ishte një beteja hapur. Dhe se tani, të përçara nuk ka një shpresë. Mos nga trojmë leadershipin me votën për partinë. Jo. Basha, Berisha e përdorët e se argument kundur Bashës, kur thoshte që aji kishte popularitetin më tullë se partia në zjetët e 2021. Shumë tullë. Pra, PD-ja në zjetët e 2021 shkoj afer 26%. Jo, jo, 21%. Po, me, okej, opozita shkoj... Apo të për PD-na, po? Pra, me gjithë lëcejnë. Në gjithë tjerë. Po, po, 21%. 21%. Pra, kjo është pesha tradicionat e PD, pa renje që kemi konstatuar. 21% ka marrë PD-ja. Sondazh tjetër. 21% ka marrë PD-ja. LSI-ja më duket ka qenë diku te... Çka më shumë? 104.000 vota. 104.000. Partia sa ishte diku... I kemi më shifra. Nëse i kemi tek sondazhi kombëtar. Nëse na ndihmon regjia, lutem, me sondazhin kombëtar, aty i kemi shifrat e... 21 Po, në moment je, po, në moment je marrë godit, e vërtet. Iku Ilmeta në 2009, u nda nga Rama dhe u pa që në atë moment u pa që... Si së 2013, do dhe një da gjemë e përdan. Po, pa tjetë. Që t'i këtemi të njërë ati sondajet të kryetarëve, pra, për liderët politikë më të bërësuar që është tabela 13. Skënder, po, pak për Rama dhe dhe tisnë. Po, nëse... Jo, pa tjetër, po, ta fillojmë kërë Rama, Bilis. Po. Unë besoj që është një kjo tabel për mendimin tim, projekton realisht ato që janë raportet e forcave edhe mes generacioneve politike, që do të thotë më i vjetër, më pak i pëlqyshëm dhe më i ri në karjerë, po kjo s'vlen për Lulzim Bashën dhe Ali Behajin, por vlen për treshën e madhe, Rama Berisha Bashën, sepse Rama Berisha Meta, sepse Edi Rama e dim tashmë ka një 7-8 vjetësh më pak cikl politikë në planin kohorë se sa dytë parët. Nuk është më i ri, Skënder, duhet bindë, dhe kërë. Jo, është më i ri në... Në më të më është më i ri në nga pleshtë. Të dhe, jo, se ke mund të ta bëj analizën me dy fjallë. Ilir Meta është një riu që ka pasur poste më shumë se cili do që nga kohë Ismail Qemalit. Dhe dyta, Sali Berisha ka qenë gjithashtu dyjer prezidentë Republikës, dyjer prezidentë Republikës dhe dyjer kryeministë. Urdra? Jo me dyjer 4, sa vite? 13 vjetë. Po, Berisha, sa kam poste që nga vitë 2000? Iq 2 vjetë. Tani, në qofë se do marrë është bashkine Tiranës... Ska nevoj pra punë, që shkoj që nga 2 vjetë 3 vjetë pra prej ude. Më falë, bashkia Tiranës, Edvin, bashkia Tiranës, mirë, fut që ka qenë edhe pedagog një institutartëve, se dhe ajo është. Tani, mëse ullë pjatësën. Po themi, jo, absolutisht, nuk është për shtetë kontartë, lutëm dhe ne. Po qënë si kamë edhe që... Dhe themi, kush kërta bashkia Tiranë me partinë? Më falë, mund të themë mendimin tim? Ti mos bjerë dhe kërë, nuk ka problem. Tani, po thoja që kjo e para për e qëtë këtë raport forca në planin dhe kohor. E dyta, që Sali Berisha nuk e ka filluar fushatën Sokol, në unë jam relativisht dhe kërë. Pse? Jo plotësisht, por relativisht. Që nuk e ka filluar akoma? Po, Sali Berisha de facto e ka nuk ka filluar fushatën, se nuk ka filluar fushatën. Sali Berisha, më falë, që nga vera... Fushatën të që nga vera e vitit kaluar, kur ti e kujtonë, që të gjithë ishin plash dhe a i me metën dilin qdo dit në konferenca shtyve, thoshin, mbajnë e më një shtator qdo të ndodhë. Dhe pas taj unë blodhën i bën protestat të torë. Kështu që ata kanë qënë... Vjetor, mëse. Po, de facto, të dy këta lider politik kanë qënë në aktivitet të plot dhe në kontakt me të njërë publik. Ata tashmë kanë hyrë me foltore në Berisha, foltore e qëfar ishte? Ishte një fushat elektorale brënda partisë,
me rezonancë kombëtare, sepse ti e di 40 televizione, gjitha mediat, flitej vetëm për atë punë, etj. Pra, ishte një ngjarje me rezonim kombëtar. Berisha dhe Meta janë në fushat, Meta për ndryshuarimin e partisë, për t'i nga presidenca dhe për trimar, si thosh, atë karrierë politike partijake, kurse Berisha për hallet e veta brenda partisë, këta dy kanë qenë aktivitet plot politik prej shumë kohësh. Ndërkohë Rama ka qenë në një aktivitet politik të një dimensioni tjetër, sepse është kryeministër dhe ka ca detyra të tjera. Për shembull, nëse ne shohim këtu, se edhe ajo është gradiment, edhe ajo futet ke pikët, megjithëse nuk duket. Të vjen kryeministra daneze, ti shkon takon Scholzin, pastaj vizita e parë ever në Britaninë e Madhe. Gjithë një aktivitet ndërkombëtar. Plus edhe filluan dhe premtimet me rritjet e pagave me gjithë bonuset që jera. Patjetër, po. Domethënë, unë mendoj që të gjitha këto ngjarje, nëse i vëmë në kontekst, na japin një pasqyrë për mendimin tim besnike asaj të liderëve. Pse? Berisha 27, ty duket shumë, mua më duket pak. Shumë është. Mua më duket, jo. Jeri Rama nga PS. Mua më duket pak sepse të lutem, votuesi shqiptar është pyetur për leadershipin politik djathtas në kushtet kur e djatha është e shtrirë për tokë dhe nuk ka asnjë lider politik.